2, 1. O, përshëndetje, shqipe, mirë Përshëndetje, shqipe, mirë se vini te video e ri. Po, shqipe, sot kena me lujt ase Poppy Playtime, ase kër Poppy Playtime që nuk e dini, që në YouTube, full story, e kena me ditë këri kur është në qëtë video. E, Po, jo që s'dini me lujt, po kena mani mësu me atë, lujt. Po, prekni, po mani add, Kate, edhe këtina bën add, Master Puppet, jo, Master Vis Push Puppet, 14444. Bo mani add, bëni Kate, edhe nështë në nëj dit muni mu konë në video në tonë. Okej. Shqipe, sub Ajan Gaming Pro Sub, e kam emrin, qa po lexon atë, bani që tash. Bani sub. Sub bani Ajan Gaming, hajde, shqipe. Hen në parti. O të ka hiti ka shumë duket, hajde që ina. S'hine. Që tash ina. Hajde, mirë. Amore jam i kontra. Pra më në me që më Dy ajo me dy gjina. Edhe mu që është e ka një ma vën glitch. Pra më në me qitë dy ajo në dy dina në loj. Unë jam pro, e kom luke luj edhe për ime, e lu lojën, që është Ka lujt një chapter 1, se krejt se ka lujt. Po kejtë e kom lujt mërë? Ja, si me se pas na ditë. U, du, Po dosh me ditë se më ki shok. të kërë së tregove. Do që me që me jam. Dun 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 dun. Time, vetëm Roblox. O bro, kjo është kopi ma i mirë. Hera e parë që kum ja kum bu Discover edhe e poshë kuku që lojet e furt. Ja, që se luja me, dhe vetë ka qitë fort. Nere kom një Play Store, lujen Brookhaven, Play Store, para më na, atëherë kom një Samsung, edhe kom një Play Store. Edhe di që ma qite, a ka qitë Brookhaven. E qita Brookhaven, veç pa ka qitë 100 settings, ashtë bla bla bla, bli bli bli. Po shkoj në shtëpi, po bëj fore të hongra akullore. Mos fol shumë, ta futi shpull gjej në gjumë. Që kur ta futi? O, Shpull, okej, që ta okej. futa shpullën kry. Që në kjo majmuni, kë shkon e merr qilcin, unë e mununa me qil derën, kë shkon e merr qilcin. Hale ma. Kush më ulë Që ta shkuri kë majmuni. E ki qesën. Jo se kom. Që e marrë, në kam shil derën majmuni. Që bre, hake wake. Hajde shqipe. O, ku që ban glitch, është në Roblox edhe është pak e keqe se Roblox që. O, levo se po ta shky kejt kobllën edhe kur mos bën rryma këtë. Hajde. U shkoj. Në mati qan. Shkoj papa. Make a friend. E kom një të një unë derë kur jam hi. Më po në video. Se që një farë du të hake wake. E, na jena të lujëm se jena të inspiru nga Taulant Abaza, ju bëni me bo ati subscribe. Se Po edhe një është youtuberi ma i mirë. E na. Ja, në asë video e pare, e, po thojna na. Shkë video më mirë bëhet shqipe. Ku më bëhet shqipe. E ashtu që kështë bëni subscribe. Inshallah bëhet viral. Pa, ku me dal viral. Edhe më po të komentu të vlata bo zaj edhe më na qu 100 euro. A, e gore dhe më me shqipe. Ta në për shek to e gore kjo. Hajde, o burë, jam në të. A, ba no, me u bu. Që që të pjesë nuk kom ka pëlqy, po të cilë ka pëlqy? Me hita i vet, ka vedin? Edhe më na mirë ka kjo. A, kur Huggy Wuggy na ka njek. Na kena luj ke luj, si që thash. Po dhe, we played these games before. A vënin? Ju s'pëni. We played this game before. Don't let We the haven't. Huggy get you. O, O, o të bërë, ta, invisible wall. S'mun vit mu, sa unë e di, a? Po te di se te ke lujt. Po edhe në. A. Okej. Qëta që do të jetë? Kena të jetë, që të jetë. Apo dini, ato shkollë që hecin flat, apo dini? A, excavator që janë, po më duket, e kanë emrin. Excavator, excavator. Excavator. Se di asë pa. S'ki faj. Ja, asë. O bo, as ti. As ti. Te kjo më them unë s'ki faj, dhe unë i thash asë. Bro's wild. Aktive, a? Oh, e theva kom. Që është atë kur bëj që është edhe një herë e bja që kum robi dhe teme. As për shumë. Po dej sot vjen të unë e krymër puzën. Edhe sa vi une. Po kushla, ama ko ke puzi. Hiq! E qa të bo që kjo e thyme? Që kjo e thyme, e këtu tjerat ju. E mër zoti. Më qatë të nishë shqipe që kë. E mër zoti. Shqipe që kë. Qatë të nishë shumë shkër. Kishe pak e gold, e treshe shumë. Edhe kom këshe se treshe. E kom një nërë këto prej orës 10. Dyshe nuk është e gjatë. Ke, nuk, dyshe është e gjatë, po nuk është e shkurt. Nuk është, është, Deri në ora të natës kena. Po, pej orës 6, pej orës 6 deri në chapter 3-shin. Se s'dishëm, se hera e parë që kena lujt. Shqipe, nashta na nuk dina për vite me lujt chapter 3-shin. Ose, Jo, unë e di me lujt tash, po s'kom dit se kom pos atëherë instalum. Ma që tash kur t'ja fut të shpuar kjo logët që na morë shqesit. Se dhe të qatë tjerës apet. Që më shu i shpejt? O majmun, qa u bona që i shpejt, që është livrit? Ej, O ka dole, mos u bë kishe po bën speedrun, se po dek. Jam dek. Ja, unë e bëj këtu speedrun pa problem. Unë e muj me Qa u bo një glitch po një min herë teleport të logët. Ka ti jam. Po se bën teleport. Bën teleport, është me bo time. Që me bo me respawn. Qa tu ma qi mërter, po ma që tërë, se në pikë s'po shë. Unë më duket të kom të qenë quest atë. Në Po gote e kryta. Ta, Jo, e kryta. Ama ta kom për atë sen. Po s'munër, se ti ki ma largën e kryta. Po ku është aj? Ah, e kanë qitë limonin. Limon! A beshe? Po mu bja shot gjokë në gëllëgët. Ku? Që ato vëllojnë të një farë plaj. Po bu s'po më që me pas be third person që kje. Bo kështu, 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 kështu. Në më osë vëllojnë shka shumë mirë. Ja, valla, third person e kur s'kësha mujt. One third person, a dhe qa duhen e? Qa? A dhe qa duhen e? A dhe qa du me ble unë duket ose ne? A dhe qa du me ble? Ashtë një controller, se kom një që në controller ko pak auto shot. A, po një në pak të muzik të vebave. Oh, Poppy! Poppy, wait. Ej, kena lu chapter 1, videon tjetër kena me lu chapter 2, tu më kalofshni mirë, kalofshni kejte. Që në pëlqen video, inshallah ju ka ndihmu shumë mirë. Faleminderit që në pëlqen video, shihni videon tjetër në chapter.